Mbledhja në Këshillin e Sigurimit në OKB ishte shansi i Arti Ramos për të shkelur në SBA pas skandalit me ish kryeagjentin e FBI-s Charles McGonigal, por shkoi me shumë pretendime dhe u kthye pa i arritur qëllimit personal. Gjithashtu kuptoi se errat e skutave të errta të lobimeve dhe aty në Amerikë po fryn në favor të kryebashkiakut të Tiranës, një rival i heshtur që fle në folezën e Tiranës dhe është gati të kafshoj dhe lëshoj helmin për të marrë drejtimin e partisë. Shqipëris nuk mund t'i vi mundësia për të drejtuar këshillin e sigurimit të OKB-s aq shpesh sa vendet e tjera, por ky rast i artë për vendin u kthye në një tallava politike personale, që gjithsesi as ai nuk qelloi në asgjë. Rama erdhi me disa batuta të lëshuara me ambasadorin rus në OKB që vlejtën për militantët në kafenet, ku pihet shumë raki dhe flitet për fuqitë më dha. Pritej të miratoje një rezolut ku të dënoj sulmi rusis mbi Ukrajinën dhe të trajtoshin çështje të tjera me rëndësi, por në fakt asnjë rezolut nuk kaloi. Gjithçka i ngjau një mbledhje ku diej si do ishin qëndrimet dhe si do të mbyllej. Një dështim që mund të mos lidhet me Shqipërinë si kryesuese e Këshillit të Sigurimit në OKB, por gjithsesi nuk ju la asgjë në duar Ramës që të hartonte, e më pas shtronte për miratim një rezolut. Nga ana tjetër, Rama tentoi të shfrytëzonte këtë mundësi për propagandën personale që ndryshe nga herët e tjera, as që i eci në ato hulli që donte ai. Kush e priti Ramën në SBA, me cilin bisedoi qofte edhe pak sekonda sa lukunia e piaristëve të tij të shkrefte një foto. Kryeministri ynë nuk u prit në SBA nga asnjë personalitet i vendit. Ky ishte fakti që dhe më shumë dhe nuk e mbulon asnjë spektakël personal. Fakti që Rama nuk përfshin në agjendën e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken ishte një tregues fort i madh i cili i ka mesazhet brenda, pa bërë asnjë interpretim të thellë. Treguesit janë ashi qare që kryeministri ynë ka humbur çdo kredencial politik në SBA. Kjo çështje nuk mund të harrohet lehtë dhe për më tepër SBA bën disa llogari të thjeshta që kush mund të jetë interlokutori i mundshëm i së ardhmes në Shqipëri, përfaqësuesi majtës në pushtet sot apo opozit nesër.